Skënderbeu, thjesht pas si një Tiranë e cila ishte shumë motivuar për të fituar neshin. Nuk mund të fitohet vetëm duke luajt topin, si të shumë ndusë Skënderbeu, sepse Tirana ishte shumë rrezikshme në momentin që fiton të topin, dhe mund të themi që në qovë se do të kishte luajt më shpet në pjesën e dytë, në daljet për para, si që vëprojnë në golën e dytë, atëherë mund të ndëshkonte përsëri Skënderbeu. Mund të themi që ishte fitore e merituar me Tiranës, ishte më motivuar, mund të themi, për luftën që bërin mes fushë. Kishte një mungesa e lilaj të ndje shumë kësë Skënderbeu. Nuk mund të themë se qarë mund bët më vonë, po të themë që Tirana është një rival i denjë për të gjitha skuadrat dhe e ka tregu këtë sepse ka ardhë në rritje në 4-5 ndeshjet e fundit. Për themi 4-5 ndeshjet e fundit, fustu dhe barazimet, edhe fitoret e vështira që ka bërë dhe barazimi që ka bërë me Kuksin, për mendimin tim, ishte në nivele shumë të mira. Lojtarët që u futën në lojë këtë Tirana, qoftë Muzaka, dhe thashe e kam thënë dhe mërë para, qoftë Sise, sot e justifikun plotësisht prezencën e ty në informacion, ishin mjaftë të sakë, sidomos pjesën e parë, pastaj me kalim e kohës Gjergji pati problemin, pati pak lodhje, por dhe lojtarët tjetër i Tiranës që u futë në qendrët me esit fushës, justifikoj shumë mirë vetën duke ju ndimuar shumë Karabecin në veprimet mbrojtëse. Më i dobët kësë Skënderbeu apo i bjerë? Nuk, për më dobëtit të flasin ato që drejtojnë Skënderbeun, unë nuk mund të flasë asë një gjënë këto momente, unë një rojë sukseset dyja skuadrave në vazhdimësi.